Shqipëria është futur zyrtarisht në nethet e duelit shumë të rëndësishëm kundër Çekisë në datë 12 tetor. Sfida e zira mund të jetë me njëri etike në kuadër të objektivit të madh për të kualifikuar në Euro 2024. Në nisje të grumbullimit për këtë sfidë të rëndësishme, tekniku Silvinjo ndoshta edhe për të ulur pak dozën e presionit mbi skuadrën, deklaroi se kjo në si fakt nuk është ndeshje vendimtare, por është vetëm një prej tre finaleve që kuqezit kanë nga tani deri në nëntor. Ka entuziazëm jashtë ambientit, por brenda skuadrës dhe stafit nuk ka fare eufori. E kemi mendjen vetëm tek Çekia. Ndeshje shumë e fortë. Kemi përpara tre finale, që në fillim kemi thënë se llogarit bëhen në nëntor. Më kujtohet që kemi thënë që se është një grup i vështirë dhe i ekuilibruar, se kanë dalje pikësh. Kemi ndeshje të vështira. Në këtë moment nuk mund të bësh llogarit. Më vonë, ndoshta në nëntor po. Duhet kjo apo ajo. Tekniku brazilian i kombëtarëve son version rivalin dhe pranon se kjo është një ndeshje ku mund të ndodh gjithçka. Çekia nuk ka bërë asnjë humbje, është e fortë, e strukturuar. Jemi të qetë dhe nuk kemi asnjë problem tjetër. Kjo është ndeshje vështirë. E vërtet që luajmë në shtëpi, me njerëzit tan, me atmosferë të jashtëzakonshme, por është e vështirë. Mund të ndodhë gjithçka, si ndaj Polonisë. Ka kampion në fushë nga një anë dhe tjetra. Kemi lojtarë që mund të bëjnë diferencën, por është e vështirë. Duhet të përgatitur shumë mirë, por çdo lloj llogarie bëhet vetëm në nëntor. Sa i takon organikës, shqetësimet kryesore të momentit janë dëmtimi Ardian Ismailit, Uzuni dhe Barës dërsa stafi teknik mund të gëzohet faktit që në sulm ka tashmë një forës të shtuar, si kurse Armando Broja. Qekët që janë rivali kërësor në grup kanë të të pikë, dujë më pak se sa ku që e zitë që kërësojnë. Mirë po duke qenë se ata kanë një ndeshe më pak, është rëndësishme të fitohet duelej të entës në mënyrë që të shkëputemi edhe më shumë.